Në Romë ta. Sa e ngacmon edhe ti, o zot. Bravi. Po, është e vërtetë. Sa është hapa ty më. Po është e vërtetë, i ka dalë karakteri, i kanë dalë tiparet. Madonna. E dallon shumë qartë. Bujoj. Mimikën. Mjekra, më qef mimikën e njerëzve. Meshkuj e. Mo, po pa diskutim. Qef defektet, më qef shumë gjëra. Mjekra. Pa mjekër, je si gruja pa trajtime. Pa di kanë dalë shumë tipare. Në pa. Po e shifsha di. E rremu struncu. Po e ngacmoj fare. Marova që isha për të maru. U sqarum, u sqarum. E mbylla aty edhe kaq. Ama që i thash janë të vërteta. Se nuk ja thash me, as me ngacmu, as me kriju debat, vetë erdhi, vetë kërkoi, vetë sistemoi, vetë analizoi gjënë nga ana vetë. Edhe... Esa, unë fola me ta, do me thënë nuk është se do, do, do me thënë të rikthej marrëdhënien që keni pas, pavarësisht se unë... Po me patjetër që do. Me patjetër, si shumë tjerë, pse Zhaku pse e don? Ajo që nuk po don është Blerina, vazhdon me atë të vetën. Tash ajo. Se atë mendje ka. E ka me tjetër. Po, e di. Jo, jo. E di. Kështu që thjesht çështje se njëri shoqërohet me, me tjetrin, se tjetri shoqërohet me tjetrin, i do pronë private po, njerëzit. E po jo, s'është kështu. Sigur unë t'i them Visit ose Romirit se me, megjithëse është tjetër gjë se ato kanë prandaj nuk i kam ndërhy kurrë marrëdhënie. Kanë tjetër histori. Po, tu asnjeri s'ka drejt i thot dikujt pse. Dinamikat ndryshojnë, njerëzit ndryshojnë sjellje, unë ndryshoj sjellje, është shumë e thjeshtë. Se unë kështu jam. Po, lëri sa të shumë. Ha? Sa të, sa, sa të mësohet. S'ka, nuk, kur thyhet një gjë në atë farë pike, që e thyu ai, vështirë se më ngjit pastaj. Po, jam okej, mirëmëngjes, mirëmbrëma, po. do birrë, do ujë, po nuk është më ajo e para. Jo, jo, ato e shikoj unë. S'ka se si. Shiko, edhe pavarësisht edhe ai që kërkon, domethënë ta stabilizoj si marrëdhënie, prapë e shoh edhe tek ai që është S'ke si e bën. U thanë fjalët e fundit. Po. Do ujë? Jo, jo. Jo, unë bëj këtë dhe nuk lodhem fare. Në qoftë se është, është në këtë distancë. Nuk është më shumë se kaq. Kur, kur e bëj këtë gjënë, pra kam heq gjysmën e punës. Bëj dhe këtë dhe iku. Qoftë se është, e nxjerr. Dhe nuk lodhem. Pra nuk lodhem, se kjo është shumë e lodhshme. Kur fillon, është sikur i jep rremave. Bëj ta provoj. Po le se do bësh. Jo, vetëm një do provoj. Hmm. Po punojmë. E do e provoj vetëm po, një. Po punojmë nga këto anë. Nuk e di në qoftë se Ja të kthej një gjë përmbys. Keni një aparat fotografik ta Ja të kthej një gjë përmbys. Ja, ta ja. filmoni këtë gjë. Ja. Ja të kthej një gjë përmbys. Ë? Unë as nuk di me ashtu. Si sa di, sa, sa. Nuk di ta ngulësh. Jo. Po. Bravo. Shumë e thjeshtë. Kur ishte Aha. Bravo. Po ti që je eksperte. Ekspertja e madhe. Po, kjo që nga shumë e hollë si lopatë. Po, unë e preferoj se është me majë dhe e çpoj direkt. Pa, për të hequr kështu... Ti ku po, po, ku po vazhdon te cepi Karaburunit, ë? E ka, hë? Fiks. Aty dhe ka piketu dhe një, një vend këtu. E shitëm dhe Karaburunin duket. Është dhe një vend këtu që ka, ka mbijetuar një kastravec, don ta ekzekutojë. Është një kastravec, po këtu në mes. Shife si i shkoj direkt poshtë. Ky është sistem perfekt. Se po e kapa, edhe i gjej më shpejt. Se hap tokën, lëro mhm, vendin, mhm. Kaq është po, thellësia, nuk është mhm. më tepër. Edhe shty, po, kështu po, që nuk punoj me krahun, punoj me gjoksin. Po, sa të po provoja për tani, me që të... Është shumë e vështirë. Po, edhe të lodhte më tepër. Jo, të lodh që të këput shpirtin. Ja, edhe këtu për shembull t'i shkoj kështu. Po. Po e preku maja, po e preku maja lopatës. A, a të kërciti aty, a mund duku? Jo? Ja tani, e pastroj unë këtë. Po thjesht te zona e re, pra... Si e më burë, që të... Për kisha? Atë këtu. Jo, po e kishe... E kishe këtu. Këtu. Hm. A, shtyja? Apo kërcet kjo? Kërcet kjo. Ah. Duhet me fillu me pastru. Provojmë dhe këtë anën tjetër që t'i shkojmë te thellësia e duhur. Dhe pastaj. Do vetëm e kam menduar. A doli gjumi herët? Po. Po. Po dhe fjetë herë, se kemi fjetë orën 12. E gjysë. Po kanë rënë fishekzjarret. Po, 12 e gjysë. Po, po më mirë. S'kishte më njeri, me ça të flasësh, me veten. Po më se për atë punë, po do me nejt ti, ka njerëz e kishte, po për ça me nejt. Ishe edhe i lodhur, qoftë se ke vënë qëllim vetes për këtë gjë, më mirë flinda. Po, të gjitha ishin poshtë. Kush i uli? Hajde merre vesh. Po pra se këto i kanë edhe nga jashtë. Apo. Të më drejtën e gurit. O gur, o gur.